Emin Kokalari është student në degën e teknologjisë e informacionit në Universitetin e Qerem Çabej në Gjirokastër. Pasioni për teknologjinë ka shtyrë të riun të krijojë një program që shërben për të diagnostikuar dhe analizuar rrjetet e internetit. Siç tregon studenti Gjirokastrit, programi i krijuar nga ai është shkarkuar nga mbi 50.000 persona në të gjithë botën, duke u ardhur në ndihmë inxhinierëve dhe studentëve që përdorin internetin. Ky program është i aftë që të zbulojë vulnerable të ndryshëm dhe problemet që mund të ekzistojnë në disa pajisje të shpërndarjes dhe të kontrollit të internetit. Pas këtij suksesi, Emin Kokalari po zbaton një tjetër projekt, këtë herë në fushën e turizmit, i cili do të bënte të mundur në kohë reale turistit për të marrë informacione për vendodhjen e autobusave. Ne do të mbushim me kode QR monumentet të ndryshme me të cilat ata mund të skanojnë dhe për të marrë informacione në kohë reale. Si shumë të rinj të tjerë të talentuar, edhe Emin Kokalari nuk ka pasur mbështetjen e institucioneve, çka sipas tij është një nga arsyet kryesore që po i nxit të rinj të largohen jashtë vendit. Do të qenë shumë gjë e bukur nëse bashkia të na përkrahte, por për fat të keq nuk ka asnjë interesimi dhe çdo gjë bëhet me punën dhe me investimet tona. Emin Kokalari kërkon më shumë mbështetje nga bashkia dhe qeveria, pasi kërkon që aftësitë e tij të shfrytëzojë për të mirën e vendit.